Elhamdulillah, po them për rab, falendim të konë Zotit që i kemi të festat të bukura, të cilat na bashkojnë, edhe neve, subhanallah, para dhe viteve kishmi mall, këto festa e prisim e mall mu bashku me diasporen. Tash, pendim, prisim e mall mu bashku me ne që ka jemi këtu? Ne që ka jemi këtu? Po të ndërhy këto, kemi pas edhe çështjen e pandemis që paka shumë mundemi me thonë, na ka largu me pjestarët ma gjertë familjes e me pjestarët ma tafër, kemi qëndru, mrena, jemi qenë të izolum në për shtëpia. Mirë, po sa është këthy gjendja në normalitet, sepse shumica s'kan mujtë për shambull namazin me falë në përgjamia? Po, është këthy, në të kontest është këthy gjendja, dhe më thonë, më ndoj që është këthy në normalitet të pilot, përveç qëmimet që si në këthy në normalitet të pilot, e shfëdzum dhe është atë të kohën, dhe nuk po kthehen. Ato veç po rriten. Jo, ato veç po rriten, edhe veç po rriten fatkeqësisht, ndërsa gjendja në aspektin social, mendoj që është kthy në të plot nuk ka ndonjë as pengesë as nga shteti, pas nuk ka as probleme diçka të kësaj natyre. Dhe kjo është po edhe në frekuentim të xhamive, domethënë ka qenë gjitha shtresat, edhe të fëmijët, edhe të rritë mos po flasë mirë, po edhe moshat ndoshta të moshurët që urrishin pak më tepër, o dashkë që ashtu, nuk është më ajo pengesë, fal Zotit. Hoqë për fond, para se me përmbyll, një mesaj për gjithë. Ndoshta, mesajë u dhanë shumë gjatë intervises, falinderit për ftesën, mesajë është taj mesajë i Bajramit, që të ketë sa ma shumë unitet, sa ma shumë bashkim, dhe të shfitzojmë spoku këto festa, respektive shtash festën e Bajramit, që të lidhemi sa ma shumë me zveti, të ndihmojmë sa ma tepër, të vizitojmë familjet të cilat kam pas ndonje të lashe, ndonje kriz, kanë hum të afrëm gjatë Bajramin e kaluar, kam pas një antar, tash nuk e kanë, ka vdek, sigurisht ato ndihin atë bëshllokun, është mirë që të vizitohen ato familje, është mirë që të vizitohen familjet që kanë nevoj për ndim dhe të gëzohen, të vizitohen familjet me jetim, sepse ndoshta nuk ka kush u atërket derën për të atërgu në një pako të fesës për femijet, është mirë që besimtarët ta luajnë këtë, ta shfrytëzojnë këtë mundësi që edhe ata të gëzojnë, edhe ata të bëjnë të lumtur, dhe mesajin për i fundit është që lusë Zotin që vërtet të në bëj ditë të nësjel, ditë edhe me të mira, dhe kë popull ta kuptoj se ne jemi ata cilët e bëjmë festen të duket e bukurë,